Po ku je mo la, ku je mo bur? Të kam telefon gjithë ditën. Pse s'e hapa telefonin apo bur? Ça bëu kështu o bur? Të kam shkruar në WhatsApp, ma ke lënë sin. Të morra telefon, deli fik, ma mbyllë. Të bëra këtë, pastaj dole jashtë valve. Ça bëu kështu o la, ça bëu kështu? Pse e kështu? Ju ka rani një herë ky rasti? Do të thotë që diçka e mirë po ndodh me ju. Telefoni është mjeti i cili është jeta jonë. Ke kemi këto organet, zemrën, pëlqin, eh? telefoni është bërë si një organ një joni, që ne duhet a kemi pa tjetër me vete, edhe përveç se duhet a kemi me vete, po duhet a kemi të një gjendje puni, që të imi gati, sepse jeta sot është projektuar në të lojformi që ti tjesh alert, pra ti esh alert, pa ti ti esh një gjendje gëndishmëria, 24 hore. Nga mnjesi dhe i ndarke kemi këto grupet e chatit, Whatsappit, bëhen nja 250 tweet aty gjithë ditën, duke shkryt aty me mesajë, duke bo biseda, sa herë të vlefshme, sa herë të pavlefshme, jemi duke shefin në shkru Whatsapp, kolegu në shkru Whatsapp, punojësim shkru Whatsapp, kjo shkru Whatsapp, shokët, shokët, shokëria, shoshet, prindrit, në dhe, dhe, qa bëhet, bëhet një dyndje madhe me informacion, me lidhje, me connection people, që ti Ja, aqë fokusuar, aqë i ajë që totalisht i shfokusuar, ajë që i rëmuj, sa të zhu, vërë, që problemi ka më vërë, që s'po kam rezultat në punë, që problemi kam që zhjam i lëmëdër, ti e me gruan, duke në një dark, edhe meni në kete telefoni, kush t'ka bëj like, kush t'ka bëj like, se ke bëj këtë fosat e bukur, edhe si ke bërë, apo uh, je duke në një dark uh, romantike, unë i them dating, edhe bëj telefoni, të, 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 të Ishte një shoku im i të ishte bërë një mbas 10 vjetëve me martesë, të bërë një dating edhe të bërë një proprietar një lokal shumë të shtrenjtë, restorant shumë të shtrenjtë, me dekor, me lule, të bërë çdo gjë perfekte. Edhe ushqimi me pesë yje, gjërat më të preferuara edhe nga një shef kuzhinë shumë i lartë. Edhe çfarë ndodhi? Ë ndodhi që në këtë përvjetor kulmi romanticitetit, muhabeti, gjërat, ë, i bi telefoni, shefi, i tha që uh, një pun nga këto proceset që kështë ndodhë, kështë të shkuar keqë, dhe ishte bërë një dëmë shumë i madhë. U fikë fare këj tipi, shoku im, edhe redi, redi e ka e mërën, dhe redi i shkoj i dëmë, jo vetëm dating, e ja, vetëm që shpenzoi gjithë ato lek aty që bëri atë gjë, por ajo që përgjithësor ajo që humbi dhe shumë pikë në familje. Bëri debat goxhat fort me gruan, edhe një një javë, dy javë, një muaj ngelën pa fal. Edhe Redi nuk kishte asnjë gabim, nuk bëri asnjë gabim. Thjesht është sistemi i tillë që duke qenë 24 orë online, duke qenë 24 orë urgjencë Alert se mos mbi telefonin, se mos më merr shoku, se mos më merr shefi, më me thonë, Ti e humbet realitetin. Miku im, Sheki, Sheki Hussaini, është mjeshtri i unit meditimit, është njëri fantastik. Unë e kam shumë për zemër dhe këshillat e ati ndjek fort. Thot tani dhe këtu. Tani dhe këtu. Që sa unë jam tani në grua, në dating me gruan time, edhe kam prenotuar këtë restorantin e shtrenjtë tani. Ky telefoni çam duhet? që të më, në në më no. e jonit në bëjshë i gjaku? No. Edhe e qa bëj? E heq. Edhe shioj momentin. Shioj momentin. Si pasoj e teknologjisë, neve kemi një gjithë që jemi online 24 orë dhe ti lidhesh shkollaj me Amerikën, me Anglinë, me Australinë, me Kanadanë lidhesh me shokun, në shoqen, dhe lidhesh virtualisht, mund të lidhesh me Zoom, mund të lidhesh me telefon, lidhesh. Mirpo, a ka ka shumë nevoj jeta jote që të lidhet me ka shumë shpesh, me ka shumë njërës në 24 orë? Po? Okej. Okay. Provoj. Dëshi që ndryshe. Provoj që në orarin e punës, ose në dating me gruan, mos kesh telefon. Sa do të vlerësoj, edhe sa kohë cilësore do kalosht ti me të duke e parë syje dhe duke diskutuar gjërat bukra. Kur ti je me telefonin, ti je me gjithë botën, dhe vetëm ato personi që je për balë nuk je. Sepse këne e ke menin të këqati që të ka shkujtë shoku, këne e ke menin të këqati që të ka shkujtë mami, këne e që të ka shkyt babi, këne e që të ka shkujtë laj, kom shiru, shoku tjetër, shefi, punojnësi, dhe ti vetëm e atë personi që je për balë, ti nuk je. Dhe që ndosë? Ndosë që Ky që vërtet përball që mund të jetë një rëndësishëm i jetës, mund të jetë shefi, ja? një takim pune me shefin, edhe ty të bëj telefonin edhe rri me me dalliqe. Ky u mbet respektin për ty, u mbet respektin për personalitetin tënd, atë nuk të vlerëson, të thotë ky, çeka. Pse? Sepse ndodhi pikërisht kjo siç ndodhi Redit, ti shoku tim. Kështu që mbase Nëse ti e ke gjetur veten në shembullin e reddit, mbase mbase, të provoj, të sfidoj, që ta bësh këtë gjë pa telefon, bëj një dating me gruan tënde ose me dashurën ose me burrin ose me çfarë të duash ti. Bëj një dating, po bëj pa telefon. Edhe bëj duke e parë sy, po vetëm ji përgatitur se ti do stresohesh, do të merrohesh, aty është gjithë halli, ti je i, <gjohet> i gjerë për ty, trish pa telefon, është çmenduri. <gjohet> Ngjan këtu, u uh, bë bu se mos mbi telefon. <gjohet> dhe shijoj momentin dhe ë uh, shikoj diferencën. Nëse ty të pëlqenë sfidat, edhe nëse ty të pëlqenë ajo kurioziteti, nëse je kurioz të dish, apo të pëlqenë challenge, sfidat e tua, atërre unë të sfidoj edhe të shkruaj në numi në WhatsApp, që është më poshtë, edhe diskutoj një problemin e biznesit tëndë, dhe pastaj mund të shofim nëse mund të bëjmë ose jo biznes bashkë mund të bësh trajnime mua ose një trajnim tjetër me dikë tjetër, s'ka problem fare. E rëndësishme është që sfida që un kam për ty është që më shkruaj në WhatsApp dhe neve zhvillojmë një takim, një seans në lidhje me përcaktimin e cila është problemi jot, cili është problemi jot, edhe cili është goli jot, cili është qëllimi jot më i madh. Nëse i pranon sfidat, më shkruaj në WhatsApp, por unë e di që ti si pronar biznesit pëlqen sfidat edhe njerëzit që sfidojnë. Nëse provon, pranon sfidën time, atëherë më shkruaj në WhatsApp dhe ne do bash do do lëmë një takim edhe diskutojmë për këtë gjë.